Selam aleikum. Do t'ju tregoj edhe një detaj shumë interesant këtu në xhamin e pejgamberit alayhis salam. E shikoni këto. Këto janë iftaret e agjëruesve, sot është e njëjtë. Edhe ata që agjërojnë hanën atë ajtën, këtu shtrohen për herë sofra për agjëruesit, ku marrin pjesë natyrshëm edhe njerëz të tjerë. Por ajo që është për t'u theksuar është rregulli edhe pastërtia. Domethënë ka një staf shumë të madh, shikoj si bëhen gati gotat e ujit, urmat, edhe ushqime të vogla, kuptohet urma e të ngjashme. Ka një staf shumë të madh me punojës të shërbimeve, të cilët qëndrojnë përmi kryesi, i themi, agjëruesve. Shikoni këto. Hurmat edhe ato ente vogla me pak kos apo diçka të ngjashëm që i shpërndahen agjëruesve, subhanallah. E dikush tjetër si edhe një brik me çaj apo kafe apo diçka. E rëndësishme është që në prag të akshamit xhamia shtrohet me këto sofrat kalimtare. Edhe ata që janë agjërueshëm kanë për të bërë iftar dhe njëkohësisht për të fituar namazin me xhamat. Subhanallah, shikoni se si shtrohen, do dikush sjellë ku diun disa simite edhe ngjashëm me to. Dikush tjetër sjellë një kile me hurma të llojeve të ndryshme, apo u diu një amëlsin, apo dhe më than edhe ti si xhamatli apo si vizitor mundesh me sjell diçka, edhe ajo sadakaja jote është e pranume edhe është mirë pritur nga të gjithë. Subhanallah, vendosin pak nga ajo që quhet dukatul medine të bashkë me kosin. Është një lloj prej erëznave që ka një shije shumë të mirë. Shikoni, gjithçka është gati për agjëruesit. Allah Allah. Shikoni, kjo zotnia bën gati ka sjell ndoshta një brika dy prej shtëpisë së tij. Shiko se si përgatisin bukën edhe të gjithë kanë dëshirë me marr pjesë në sevapin e agjëruesit. Allahu Akbar. Shikoni. Do thënë edhe banorët e Medinës janë të njoftun për mikpritjen e tyre dhe bojarinë e tyre të madhe. Ti je duke ecë në orështë aty edhe ato vinë të marrin për krahut me një busqeshi dhe të tojnë mirë se ki ardhë, mirë se ki ardhë në xhamin e pejgamberit a.s. Na kënë ru, hajde këtu, i bajnë me shenjën i tjetërit, liroja vendin, hapja vendin, edhe ty të duke si kur je personajë kryesor i xhamis në atë moment. Kjo është një pjesë etikës së komunikimit edhe mirësjelljes. Ja ku është kjo duka, që është në ato qeset e vogla. Është një pluhën shumë i shishme. Kjo quhet dukatul medine. Shikoni, bashkë me hurmat, duka e medine. Shikoni sa bukur është pres, është vendosur aty, vetëm për agjëruesit. Allah, Allah. Është një atmosferë mrekullueshme po atjetër. Edhe shikoni ku jemi këtu përbëri me kupolen e gjelbërt. Allah Allah, krijohet një emocion edhe një përshpirtje e jashtëzakonshme. Shikoni, subhanallah, shikoni si bajnë gati atje me kutinja. Edhe për 5 minuta çdo gjë është e pastrume dhe e mbledhur edhe e rregulluar dhe çdo gjë shkon në vendin e vet. Shikoni, dikun ka disa qese tjera, shikoni, vëqbetu iftar saim, dhe më thanë, një shujtje për iftarin e agjëruesit. Qese të posaqme që i përgatit vetë xhamia, apo institucionin që marrët me menaxhimin e xhamisë pejgamberit alayhis salam. Akoma ka kohë për të ardhë akshami, mirë po, përgatitjet kanë fillu, edhe atmosfera është jashtëzakonisht e bukur edhe që të ngro edhe të mush me këtë përshpirtje në Ramazanit, agjerimit, iftareve,
me xhamat. Allah Allah. Edhe pak po hym në atmosferën e 3 muajve të mirë. Edhe pak vjen në muaj Rexhep, edhe pastaj bëhemi gati me marsinë dhe bekimet e Allahut Azza wa Jall me pritë edhe muajin e mallëshëm të Ramazanit. Allahu na baft nasib edhe na baft kabul. Ju duhet çdo të mirë edhe lutem për gjithë secilin për jush. Allahu ja mundsoft ju edhe mu vit mas viti, kohë mas kohë, e prezencen edhe vizitën në këtë vend të bekuar. Qofshi mirë. Selamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.